afëndësish, për fat keq kështu është. Sepse dhe është fajon, u shfaj Europës në këtë kuptim. Tani unë dëgjova shumë vëmendje Edi Ramën, kryeministrin që na përfaqëson. Për të mirë apo për të keq, ai na përfaqëson. Po më mos si binte fjalën tokë këtij njeriu atje në Bruksel, në Luksemburg ku ka qenë. Me teza publike, politike, me teza të tilla që çfarë themun Jacques Delors atje në varr ndjes pas, domethënë të duket një hiç përpara fjalimit bombastik, tezave të jashtëzakonshme, brillante, të një njeriu genial, të shpjeguara dhe bukur, patjetër, të kuruara në këtë kuptim. Dhe ky njeriu sa lehtë të bisedë, merr telefonin edhe jep urdhër që në vendin e vet ku do të bëhet katastrofa rrallës. Si ka mundësi? Si ka mundësi që ne e pranojmë të gjë? Si standard politik, si standard qeverisës. Çfarë ti kërkoi Europës un kur kryeministri i vendit tim thot një gjë krejt tjetër aty për korrupsionin, për ligjet, për çfarë them për decentralizimin, për zhvillimin, për projekte të mëdha, për ku diun se çfarë dhe vjen këtu i kput Cale, kullash, e diqa vendimi ka marrë më qera fjala? Gjdo ndërtes mbi tre kate duhet a japi leje në dirama. Ska ma bashkin të vend. Gjdo ndërtes mbi tre kate duhet a japi leje në dirama. Kjo është një dhurat shumë e madhe për kryeministrin që vjen. Jo, jo. Cili do qofte ai. Po më në rregull se ti je shumë shumë pozitiv në këtë mënyrë të menduar. Po problemi është që dua të them që ose ku diun, flet për ligjet, drejtësinë, drejtësinë ndërko ka Burgos opozitën. Kjo drejtësia që ai fletë ka Burgos, ka futur pa ligj. Pa ligj. Pronar fiktiv, kallëzim publik i rrem, janë terma që i shpik drejtësisë, ku diun kontakt i papërshtatshëm, ë? Futja kop, që ka burg aty atë një tjetër. Drejtësia atje në Bruksel, në Luksemburg, sa mirë drejtësia po ec para po von namin. E kupton? Ose ligje. E dini cilësinë e ligjeve në parlamentin e Republikës së Shqipërisë? Si janë? Ja ta shpjegoj me dy fjalë. Janë në Gjermaninë hitleriane. Gjermania e Hitlerit ç'a bëri? Zëvendësoi normat me plane masash. Pra po për e ligjë për rregullimin e këtij, për miratimin e tij, për të gjitha plane masash. Dijeni që është o ato ka fshur në një park, o në një ku diun zonë të mbrojtur, o në një minier, o në gjë me parlament, që do të thotë nuk ka më korrupsion në nivel zyrtari ministri, po tashmë e legalizon me ligj. Do vi një moment që s'ka që t'i thotë askush sepse korrupsioni është legalizuar. Këtë po bën. Për shkak të ligjeve personale ose ligjeve individuale, ligje që quhen plane masash. Në momentin që planet e masave, ligjet bëhen masa konkrete dhe përmbysin normat, bie rendi kushtetues dhe forcohet autokrati, ai që merr masa gjen zgjidhje. A keni vënë re që shteti është në emergjencë për çdo gjë? Emergjencë, emergjencë, bëu ta zgjidhur në burra. Kjo është fiks tipike e shtetit hitlerian. Që ti vendos ligje për zgjidhjen e masave konkrete. Mos më thoni se e kam fajin unë, mos i bëjnë këta. E bëjnë këta, më qëra fjallë, e po, duhet i them këto gjëre, sepse realisht ka nevoj për sensitivitet. Dhe në qësën e herë ngrem zërin, ngrem për ta sensibilizuar, shëqin, për ta ndimuar, shëqin. Ok, mos të jepë shpjegime më shumë se ç'duhet, më thuaj, unë